Me trajnerin Vlad Bysekini, i cili do të jetë pjesëmarrës në Europianën e boksit së bashku me boksierin tashmë të minjor Adam Maca. Diçka për këtë pjesëmarrje dhe kur fillon ndeshjet? Atëherë, na jena përgatitur, kena bërë fazën e fundit përgatitore me sportistin Adam Maca që për kampionatin Europian që do zhvillohet në Kroaci. Kampionati Europian vazhdon me 2 prill deri me 15. 2 deri me 15. Shorti i hallit me datën 13, ma nëna varet kur më ta kemi ndeshin. Përgatitjet tona janë bërë maksimale që për të ruajtur rezultatin që kena, se aktualisht Adam Maca është kampion Europe me në këtë peshë, por si mjetë banë me një mosh pak më të madhë, pra banë me 18 vjeçartë. Adam Maca kampion Europe me 16 vjeçartë, si mjetë banë me 18 vjeçartë. Shpresojmë shumë që të arrujmë rezultatin që kena kampion Europe dhe të këthena me venin e parë, me medaljen e venit parë në Shqipni. E vështirë, çdo neshë është e vështirë, e sidomos në për kampionate europiane botnore, pra në arena ndërkombëtare, çdo neshë është e vështirë, por me stërvitjen dhe me punën që kena bërë, besoj se mund ta realizojmë. Nga Shqipëria përpos jush dhe Adam Maca do të ketë edhe nga klubet e tjerë? Me sa jam dhe një prej federatës, veçën dhe Adam Maca jemi. Nuk e di, mund tjetë dhe në i shtesë që mund të bëhet, por normalisht pretendenti kërësor Adam Maca është dhe nga në federatës tonë. Kërësor, si ka qenë mbështetja gjatë kësaj periudhe nga institucioni, që Adam Maca është padur në kampion bote dhe kampion e Europë? Atëherë mbështetja, unë nuk po ta dëshirë të flasë për këtë pjesë, mbështetja a kenë, nuk e di si të them, na kena marrë pjesë në kampionat botënor, jena këthy me medaljen e venit dytë, pra në kampion bote, na kena shku me pare tona, një këtë moment që po flasim, një alas na ka ndalë pare tona që kena qitë prej shpije, si onë si sportisti Adam Maca. Në këtë rast gjaj rastin për me kërku edhe një bashkëpunim me bashkinë e Shkodrës, me Ministrinë e Sporteve që pakten që në atakon të në japin. Që në atakon të në japin. As zhamo, as shumë, as ma pak. Po që në atakon të në japin. Se kjo është nën kampion bote, një rezultat që është veç kjo e kuala në Shqipni. Dhe tani po i kumë kampionat e Europian, në alo as kina morë pare të kampionatit botënor që kina shku, i kina qitë prej gjepit tonë se cili. Si unë, si sportisti. Përse që kini forum superlativa dhe për boksirin tjetër, Jurgen Lazri, dhe sigur ka pasur një shpresë për të marrë pjesë edhe Lazri në këtë... Atjerë Lazri e ka kampionatin Europian e ka me 9 majtë qëshorë, se Lazri është një vjetë majtë vogël. Na, unë kam shpresë që shumë që do të marrën pjesë dhe me 2 sportista tjerë, por i herë po thëjnë veç për Lazrin që aje është e venosën që do të marrën pjesë, dhe shpresojmë shumë dhe të Lazri, nuk ka një objektive atas të Lazri. Na, jena të po shumë sportista cilësor në palestën tonë. Sukses. Faleminderit.